për shëndetin dhe Unë jam Leo Trinkika, mësim dhe nësi lëndës e kimis. Në orët e kaluara, kemi diskutuar për acidit karboksilike dhe një ori që kemi marur, sot ato do t'i përforcojmë për mes një kuizi. Pytja e parë në zënës, acidit karboksilike janë komponime që përmbajnë grupin. A. Karbonil, B. Hidroksil, C. Pra karboksilik, C. O. o H, dhe D. C. O. O. Pra me zënës, cila prej Këtyre alternativa është e sakë, pra cili grupë funksionor pra përmbajnë acidit karboksilike, me ndoni, pra përgjigja e sakt është C, pra C, O, O, H. Vashdojmë me pytin e radhës, C, H, 3, C, O, O, H është formula e acidit etanoik, B, acidit metanoik, C, acidit propanoik, dhe D, pentanonit me ndonin zënës, pra në bazë grupit funksionore dini cila klasë e komponimi organike, qëfar pra pashtisë e marin edhe gjithashtu, i numroni numën në atomot karbonit. Pra me ndonin zënës, pra përgjigja e sakt është, A acidi etanoek, pra uh, CH3COOH, përshkak se kemi dy karbona është etan, edhe pra pashtisa o për shkak se është acid karboksilik, pra është, pra formula është e acetit etana e këpër. me pyrit e në radhes, acetit karboksilik e përftohen me oksidimin e a aldehideve, b ketoneve, c alkoholeve tërciare, d alkineve. Pra me ndoni në zënës, në orën e kaluar kemi diskutuar si përfitohen acetit me oksidimin e cila për këtyre klasov të komponim organike, pra me ndoni pra përgjigja e saktë është A, pra, acidit karboksilike përftohen me oksidimin aldehide. Ju kujtojnë, zënës, kur kemi thënë se aldehide të me oksidimin alkohole o primare, pastaj, me oksidimin aldehide fiton acidit karboksilike. Vajzdoj me e radhës, me reduktimin e acidit propanoik përftohet A, etanoli, B, heksanoni, C, propanoli, D, propanol, 2 pra me ndonjë zënës, cila për alternativa është e sakt, pra kemi në dhujme një acid karboksilik, me reduktim një acid karboksilik, për pra këtë rast, e kemi acidin prapanoik. Pra përgjizja e sakt është, me reduktim në acidit prapanoik, përftohet propanolit pra në sepse kemi thënë me oksidimin e, e aldehidit për acidit në acidit karboksiliken, këtë ras në qës ishë oksidu e shfitu acidit propanoik, kurse me reduktimin e acidit propanoik, për pra propanoli. Vajzdoj me e radhës, komponimi që je për aksionin e pasyre së argjendit është CH3COOH, CH3OH, H-C-C-H, pra është fjalla për e që kemi ligin trefishen mes, atomën të karbonit dhe D-H-C-O-O-H. Pra me ndënin zënës, cili për e këtyre komponime vjevë reakcionin e pasyres argjendit. Pra për gjigja e sakt është, është dënë zënës për shkak se edhe pse është acid karboksilik, se kemi thënë zënës ju kujtojët e aldeidit, se aldeidit japën reakcionin e pasyres argjendit, Pra, ë këtu po ndodh për shkak se atomi i hidrogjenit që është i lidhur me grupin karbonel bën që ë të kenë ngjashmëri me aldehidet dhe në këtë mënyrë, pra vetëm te ky përfaqësues i acidit kar karboksilik, pra te acidi metanoik ndodh reaksioni pas syres argjendit, kurse te tjerë të përfaqësues jo. Arsyeja kryesore është pra për shkak se ka një atom të hidrogjenit me grupin karbonel përkatësisht atom me atomin e karbonit, dhe në këtë rast gjashmëria kanë pra është si kur aldehidit. Dhe kjo është arsua dhe pse i apin reakcionin e pasyre së argjendit këtë rast pra është pra acidi metanoik është i vetëmi përfatsus i acidev karboksilike. Pytja radhës, cili komponim më nga në skemën e më poshme, gjatë bashkëve primit të acidit etanoik me zinkë. Pra me ndonin zënës, A pra, është propanoli, B etanolit, C acidi pentanoik, D hidrogeni. Pra, e pra e keni reakcionin e duke vrejtur, dhe në cili pre këtyre mungon në, në këtë reakcion, pra me pra gjatë bazë e zinkut me acidin etanoik, lirohet, pra një gaz, pra është, pra përgjigje e saktë është hidrogeni, pra kemë të në në kaluar, gjatë bashkë e primit të acidit e tanërik për ka cështë acid dhe acetik me zinc, mirohet një është sasi e gazit hidrogen dhe kemi thënë se për të avartëtuare afrojmë shkopin të ndezur dhe dhe të shumë se do të ketë një pëlcitja dhe kjo në të se është liruar gazit hidrogen. Pashdoj me pyt një radhës, e mërtoni si pas sistemit ju pa komponimin e apashtëm. Pra, është fjala për këtë komponim, pra me Pra në përgjigja është se quët acidi metil 4 pentanoek. Kjo për arsye se e, i kemi pra 5 atomet karbonit, vargu ma i gjatë, kemi filluar numërimi nga, nga në grupi funksionor grupi karboksilik, nga në e djathë, jash vargu të kam një radikal për në këtë rast e kemi grupin metil, dhe kemi thënë se acidi metil, pra metil 4 së është i në pozitën nëmër 4 dhe atomet karbonit, pin tan për shembull se kemi pra pes atomë të karbonit oj pra për shkak se acidit karboksilike e kanë pra pashtesën oj pyetja radhës acidi etanoik ose ndryshe si është acidi acetik radhiten dera acidet e forta sepse shumë pak shpërbashkohen në jone dhe është përqyer si dob të rrymës elektrike acidet e tretësira ajore shpërbashkohen me jone hidrogjen dhe në betje acidike Pra, këpohim, Mendojnë në zënës, është i vërtet apo i gabuar? Mendojnë? Pra është përgjigja është e gabuar për shkak se acidi e tanoj kradhitin dhe acidit e dobta, sepse shumë pak pra është përbashkot në jone dhe është përqurë si dopet i rrimës elektrike. Pra përgjegjësi acidit karbokshilik janë acidit e dopta vro. Pra. Ju falenderoj për vëmendje në zënës të dashur, dherin takimin e radhës, ju dëshiroj shëndet.